me vendosë shëriatën në Kosovë ti merë një shemull, Irani me vita 16-17 ka si shtetet e Evropës, janë kjetë lirë, kanë studiua, unë i kom takua për botë, i kom takua në universitete, njerëzit e menshëm që kanë dalë, kanë studiua. Ka ardhë Anatola Komeni, këta janë shiaj, që ato e prisin së shëllbuës, që ku Irani sot, i vrajnë e femnat për rrungë, i burgosin njerëzit për lirin e fjaljes. Me kjerë shëriatin në Kosovë, falju me popullin shqiptar. Do me tha, në shëriat, i krishteri, që janë Gjakova, për në Stubolla diku, a i duhet me kjatër kategori e dytë njerëzore. Për shemull, sura Nati 111, për ata, kur ka arë Turku, pse janë gjallë shqiptarët janë konvertua? Se Turkut ka gjeru aty me jetua, si kategori e dytë njerëzore, por, onda me pagua gjizjen. Gjizja nuk ka taks e përgjithshme, që e pago krejt Kosova. Ti me taksën e pago krejt Kosova. Gjizja ka kjem vetëm për jo muslimanet. E atë që kjem e shtrejt që me pagu njerëzit që kanë tha diçka, pikës parit në Kosova, po në vendet tjere janë ban jaraman, kanë tha ne publik, po shfaqëm si musliman, pe folji shahadetin, la ilaha illallah Muhammed Rasulallah, edhe jam in rregull, s'kam nevojë më me pagua zakatin. Por, atë në shumë familje të krishtere, ka një thmiz vetë ja kanë emnin musliman. Kem për shembull familje krishtere që kanë një djalë ka emnin Ali, apo Mustaf. E më ka interesu kjo pse të krishten që mu dukt para muslimanve që jem si musliman. Ka nëllë jaraman së onda me pagua zakatin. Që marë shëriatin Kosovë, falju me traditën tonë.